Prandori osmane, a ka pas për qëllim prapjen e fes apo pushtimin e trojve dhe a ka punu këtët me shëriat? Prandori osmane ka punu me shëriat, nuk diskutohet. Prandori osmane me pas për qëllim pushtimin e vendeve, kishë vepru ndryshe. Se kurse, Rusia cariste, në cila ka pas për qëllim pushtimin e vendeve, dhe in mënue të gjitha metodat e pushtimit me ndjek, derit asimilimi, derit ndërimi emrave, i fes, i gjuhës, e kështu më radhë. Ndërsa tërqit nuk e kanë pasat sëni. Mund të thotë dikush ku pe dinti. Njëherë për të lasë në baza të shëndosha, si për shtetë islam, të është përkëthena në bazat Koranet atje, në baza, në sensë, prej kësë pejgamerit, prej bazave atje. Si për shtetë islam, nuk e zënë me pasë sënim, dhe është në zatë tokë, më qujtë për shtetë. Nuk ka dhe që ka në fenë tonë, që një dhe të me marë dy janë me për shtetë. Por në fenë tonë ka dhe që ka dhe të me përhap njerëzve fenë. Në fenë tonë islam ka, me përhap fenë njerëzve. Me afqu njerëzve fenë. Tash, ato barjera dhe barrikata që dalin për para, do të me i thy për me afqu fenë njerëzve. Për shambullë, Konstantinopoli, Istanbuli. Në zënë është kërë është bësh lirimi tina, prej Sultan Fatihit, cilë ka qenë qyteti mëjma dhe në botë, dhe baza kërësore e prandërisë Bizantine, me shekuj, kërë kanë shtirue, dhe kanë hymrana në qytetë, asë njëri mytë nuk ta kanë, asë njëri mytë nuk ta kanë, tanëve kanë dhënë liri. Ditën që e ka zgjedhë, ditën që ka shtyrë Sultan Fatihu, e ka thirrë priftin. Dhe e shku të dridhë, mos ma pret krytë. Ka thonë zëtni, ti me humër buk me mu këto. Imagjene. Ditën që e ka shtyrë, Sultan Fatihi, e ka thirrë priftin, kre priftin kresor, pe këtu me humër buk silë bashkë. Ne nuk kemë arë njëzë me mytë juve. Jo, jo. Ne kemë arë mja pru këtë islamë. Ne prënofëshe, kry. Se prënut, ti prapë kemë me të qëshie. Dhe ka me të qësh ka qenë. Ka me të qësh ka qenë. Dhe së dhe kësaj dite, endë është qendër për qendrave të fort, të kishës ortodoksë është Istanbul, për asaj kohë. Edhe më herë qësh ka është trashikohë. Dhe ka qenë zërtar. Se kë islam. Ma herët në këtës atje. Në betë lehem. Në vendë që pretendohet se ka lindë Isa Alehi Selam. Pre asaj kohë. Që ndërën kisha. Të krishtert. Murgët. Së është liri. Zotë e ka dhonë. I ka leju. Zotë e ka leju. O kry me selja. Njëtën gjallë të tërqytë. Nuk zënë me qenë ndryshe. Fakti dytë që dëshmonë, në zënë historinë, e marim barletit, dere të sami frashëri, dere të skjecmi politikën shqiptarët të Husami Dunferrit, në zëni, dhe libra tjera shqipni, se a kanë pas sënim tërqit, asimilimin e popullit shqiptarë, gjithësisht popullit Balkanit, a kanë pas qëllim pështimi, apo që kanë pas qëllim, në zënë dhe shqikane. Dhe zënë shikane, por komplet një sistemi plot. Gjatë qëndrimit të smanlive këto, e në veç janë ti pas largimi tyne, e orës komunistave në krymu, mës të plasim, dhere të largimi komunistave, dhe sëtë, krejt një sistemi plot, e arsimit, e akademis, i fesë katolike, ortodokse, dhe shumë tjerve, punojnë dhe kanë punu me shpal turkin armikin numën jetë shqiptarve. Pse? Apo me ditë pse?
Në ka pështu, a pe qënë ti pështim, po mirë, po qënë pa të qepe, vë shtërgëm ti mu, kushtë mbrojti ty prej asimilimit ortodoks, grek posht, malazez nalt, dhe në këtan serb, slav, kushtë mbrojti? Kushtë mbrojti? Kushtë mbrojti e burë? Për qatë boni shko me momentet që do pësu për andërija asmane? Shka u Greko dhe Macedonë, që të të rjetë? Qatë boni, Macedonë s'ka listu atërë. Po më nëjë si vend, po. Qatë boni, Greko, qatë boni Serpi, ku është Toplica, ku e në 600 katunë atje, ku e në katunët në përmalë zi, sa shqiptare ka qenë, sa njëre është prej është gri, sepse i shlirun dort, qatë boni Greko atje poshtë, në qamë rije, e të tjerë, pat me të shio burë, Por deshte Allah ndodhe lufta dytë më trorë, borë muje madhe, ndonë shtetet e, o bo një farë regull, një farë sistemi paka shumë. A në pësë erdhe komunizme, për më gjitha te, komunizme pas te embrojt e gjake, nuk lënë të shkanë me të shtypë ty, me të mytë, më ndonë të nuk diskutohet, por jo në masivikisht mo, por pak ma me mjeshtri. Zëllo me bo njerëzve. Dhe Helena për fëmijë mësuna për shkolla se turka qenë okupatore, fashiste tjere tjere dhe mëse zotë është i malë. Nuk banë, nuk zëllëm, pa dresi është e punë. Turki, zotë i rrujë dhe është për bleftë. Për si në divit nuk kemë të thonë që kanë qenë matë mirë, matë këqitë zëtëni. Por si për shtetë 500 vjeqarë, ja kemi po hajë numër një në ka pru islami, numër një për asë gjithash. Asë një të mirë mëse 500 pasë. Si burra në ka pru islami, unë s'kom qatë bëjtë ty se ke pru islami, zëtë një kom pranu dhe një më krenarë që 500 vjetë, denë babadenja më slimanune. Jem krenar, a, ja di për njerë, në ndë, ja di për njerë si dytit që flasë këtë gjuhë Shqipësat dhe krenuëm që më Shqiptarë. Për ndryshe e kështë harru të Shqipë e më të më gjithë mu dhe asë që kështë ditë që këtë një Shqiptarë. Shpesojmë që në ndonjë emision të kemi edhe ndonjë historien dhe ta bëjmë një temë të tilë ku diskutuarët se qëfar ka ndodhë pas largimi të turqve me Shqipë. Mjerësht janë të dukuar historiant për pas atyne që kam shëru zotë, si Mahmet Porrak, Porrake, Aki Bajrami, disat e tjirë, e flasin. Begit vërtetën, për ndryshe në numër i madhë historiantve, janë të dukuar frimen komuniste dhe jo islame. Jo islame kanë fjallin feve tjera, edhe të keqen e bojnë të mirë në të keqen. Dhejtë të ka bo komunizmin, të kanë bo parajsë. Shkapëtër, më shtaj rrisë e janë të njëjtit. Njëjtë isterian, ta kanë bo komunizmin parajs. Parajs ta kanë bo komunizmin në burë. Me lakmue, me dhoj jetën për të tërët, vdes për komunizmin. Dhe i tjetë, shtatë njëjtit. Për librezen. Për librezen e kushet partisë. Lëhet meselit. Allahu na falë të në drejtëft. Pa drejtësi bohen këtë dënja. Rëmujat në këtë dënja, po ishalë Allahu na drejtëani, na më shkërëne. Dali me facet barë për kësaj dënja e shkojmë të zoti. Sepse Edhe njeve dikush në quajnë të ratare, dhe pigamene ka quajnë të ratare, la ilaha illallah, ndërsa i quajnë ata tjerë, të miloshën dikush e quajnë heraj, titën ka që quajnë heraj hala, se për në verin ma hala ka plët që jepin jetën, e kështu më radhë njerëzit i kanë bëtë kuptimet e veta, fundja fundjes, të cilë ka bëtë kuptimin e vetë, ka bindjet e veta, dhe të zëtë një të betet një paracit faktët tua, argumentet tua, me polemizu me debatu, në bindë, mirë mësë bindë, imban bindit e veta, vazhda me ta, fotografijin e babës, gjagjët e nëverë këto, flenë me të cjotë me të s'ka problemë.